na nxori një rregull që thotë personi që largohet me dëshirën e tij nuk mund të kthehet më. Por neve menduam që ky të kthehet kështu te vet, sepse problemi janë probleme, u tha që paqe prindi për fëmin bën atë që është për të bërë. Shokët e vetë kërkojnë mëna të kthehet, po bëjnë kontaktin mëna me shefin. Por nëse nuk do të bëhet të mundur kontakti jon me këtë shef atu, unë desha të bësha një thirrje avokatit të popullit, instruktorët e avokatit, të na vishim pak këtu, të bësh një kontaktim më të rregull, më të korrekt me këtë shefat, që personi që ka pasur këtë problemin shëndetësor të vajzës vet, ne duhet të kthehet atje. Po gazet do ato të shitën internet ke pjesët e shtëpisë. Edhe unë marë internetin e qova në shtëpi dhe ju mosh menja që unë jam mirë nga gjenja shpirtënore. Vendimet e marra nga grevistët brënda dojtë të respektohen. Kanë qenë vendimi i grevistëve të cilët po thuaj se kanë dzirë me dhunë zotrinë që të shohi familjen dhe ka qenë një marveshje që të kthehet për sërinë në grevë.